Njeriu duhet të zgjedhë kohën kur t'i këshillon njerëz. Janë duke shiku në ndeshje të futbollit, ky del para televizionit, thotë, nal, ngomni mu, Quhen marrë! Vëllezër të ndershëm nuk ka koha kur këshillon. Selefët tanë dishin xhami ulsh. Nëse pashtronte dikush shpi që folsh, nëse jo shkojshin te shpi. Abdullah Mesudi tha, mjafton për njeriun ta mbajë në kësh, një këshill një javë. Tha nëse e ka patjetër dhe e shef e nevojshme, dy. Nëse patjetër, jo ma shumë se tri. Për shkak se pejgamberi i Allahut o frikte se pi mërzit njerëz. O frikte pejgamberi i Allahut se pi mërzit njerëzit. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha më i, më i dashuri dhe më afër meje në ditën e kiametit është ai i cili e ka moralin më të mirë. Më larg meje janë ata të cilët thertharun, ata që s'nalen tu fol. Më larg meje janë ata të cilët s'nalen duke fol.